shkruan Skënderbeu Gjozi. Më në fund, doli dosja e parë për shpallin non grata të Sali Berishës, një lëmsh justifikime që nuk bindin asnjë fëmijë shkolle, por edhe një liste gjatë fajtorës të pretenduar e imaginar, ku përfshien ambasador, gazetar, politikane të tjera koma. Sali Berisha i gjen kudo fajin dhe autorsin për statusin e vetë të padëshiruarit në Amerikë dhe Britani, përveç se tek dy qeverite respektive mbi gjitha, tek vetvetja, ai vazhdon të fryjë të njëjtën sprrallë dhe vazhdon të na bëj presion që të pranojmë edhe një herë më tepër se tollumbacia e tij e fajit ka brenda George Soros, dytë ambasadorëve dhe pak zyrtarë të tjerë në Londër e Washington. Këta janë sipas tij purimi i vetëm i kalvarit diplomatik ku ka hyrë prej 2 vitesh, megjithëse kanë përjashtuar nga të gjitha protokollet zyrtare. Megjithëse zyrtarisht SBA e Britania e Madhe kanë bërë të ditur se Sali Berisha s'mund të shkel më në territorin e tyre, as të ketë kontakte të çfarëdoshme me përfaqësues të administratave përkatëse. Shefi i rithemelimit vjen të moshoj fabulës mikroskopike të komplotit të dy ambasadorëve financuar nga Soros. Nuk ka devijim, manipulim dhe justifikim më hipokrit se sa të tregosh me gisht, dy diplomat lokal dhe një miliarder që jeton 10.000 km larg, si shkaktar të damkosje zyrtare të dy prej vendeve më të fuqishme të botës. Kuptueshëm kjo strategji, tenton të përjashtoj faktin që Berisha është i përjashtuar nga shtetet në fjalë, por më shumë është një viktime një prapaskene me 2-3 veta brenda, një kulis kafaneje, jo vetëm një vendim sovran qeverish, e mberi nuk di gjë, këto puni kanë bërë ata poshti. Plagjarizmi logjiki i Sali Berishës është perfekt me kohën kur ishte antar i partisë tjetër, asaj komuniste, ashtu si që pritej, fabula personale e doktorit. Po i merr kohë dhe energji të vyera opozitës. Në prezantimin e dosjes fantomatike ishin prezent të gjithë krerët politik të asaj opozite, që sot identifikohet tek Berisha, deputet, ish-ministra oficiar të SDA-s që rrinin e dëgjonin me seriozitet për të 100-ën herë, se si një politikan në muzgun e karierës përpiqej të shpëtonte faqen nga damka anglo-amerikane. Ky akumulim vëmendje dhe energjish tek fati personali i Berishës, po merr jo vetëm kohën që do duhet të përdorej për ndërtuar shtegun e rikthimit në pushtet, por po vazhdon të identifikoj opozitën me luftën vetjake të ish kryeministrit. Teksa flet për të ardhmen dhe hapjen e partisë nga mëngjesi në dark, opozita grupohet e vjet në rresh sa eri thërret e shkuara e doktorit, një paradoks që humbet rrugës edhe votat, edhe besimin e shqiptarëve të lodhur e të mërzitur me të njëjtat rrokanisje trush. Sali Berisha vjen i pashqetësuar të bëjë të vetmen gjë që kishte ndërmend të bënte qysh në 8 janar, kur ishte turma drejtëselisë së partisë së vet. Jo të fitonte, por të vetmbrohej. Rikthimi i tij në krye të zyrës më të lartë të opozitës nuk ka qenë kurrë të gjejë, të shpik apo t'i jap formë një formule fitoreje për të djathtën që dergjet në një krizë pafund e krye. Qëllimi i tij i vetëm dhe i patjetërsueshëm ka qenë, siç e provon edhe dosja antibritanike, që ta kesh përdor zyrën e kryetarit të PD-s si një municion luftarak për hallet e veta personale, në luftë kundër Britanisë së Madhe, kundër SBA-s dhe gjithçka që lidhet me ta. Prandaj sot kemi një dosje për hallin e ish kryeministrit, por jo ende një dosje për mënyrën se si opozita do të vi dikur në pushtet. Me sa duket, ky është kolapsi që e ka detyruar edhe përkrasjen e orëve të fundit të doktorit Evi Kokalarin, që të shkruaj Berisha, boll ju lutem, boll, jemi lodhur të gjithë në rrugtimin tuaj për të mbrojtur veten dhe familjen, sepse në radhë të parti nuk mbrojtë PD-n e rithemelimit, nuk mbrojtë votën e lirë, nuk mbrojtë primaret, nuk mbrojtë ndryshimin që premtove, më mirë se kaq, s'mund të shprehet frustrimi i një opozitari të sotëm. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u linë si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.